Kuj jeni ke mera jeni këtu prap me Dardi Games, apo do të thosh për shëndet jam po vazhdoj me lojën Outlast 2-shin. Jam këtu pak më poshtë tek Imlion sikur herën e kaluar, ama se ky është një mision shumë interesant, jam nuk e kam kryesëse se ti thon, ama është një mision dëngjë. Sto kanë më bërë të pushimin tem. Me çfarë? Është Honza dhe Fazlia. Dhe që janë këtu këtina sfore. The sacred words of his teaching. He will be nailed to a cross and die, and he will be buried. But he will rise again in more perfect flesh. Of that flesh and hold communion and be healed of our physical sins. And we shall inherit this broken earth. Ah, what is made in custom? Rescue again. See, we've prepared everything. It's all ready for you. Should we ask Andres Christian? Don't do this, please. Please don't do this to me. You're supposed to have a gospel for us. What are you casting? Salvation after the end. A gospel? The truth. Your guidance. Let's turn it as they got both of the good Dimi. Vazhdo me dorën e gjatë. Well. Nick, yes. I guess we better put those nails in. Wait. Çenjë. Au. Dë. Tre. Shkoj qyë tash edhe katër. Pes. Gjosht. E kuqirovi. Ambiente. That wasn't so bad, was it? Si është të kesh ta? It wasn't so bad, wasn't. Si është të kesh? Hear me there. Ciao ca dumie. Ciao ca miren. How could I not see? Look hot, look hot, look hot. Yeah, yeah. Hot, yeah. Not a book. This is our gospel. How could I not have known? Lord, please forgive me for doubting you. Please forgive me. What's that? Suffering that I do not deserve. I am a poor, festering moon. Çao ka dënë në botë tash ti. I must study his lessons. O ka dënë në studiu në sinë. O ka dënë më qush tash ti, pjet. Shqy që janë ka për tukë të. Ah! Bip, shim me qka në të masinë të mangull me sakit. Pip! Që e dhjemë këmë lërë? Asë me një vitë, asë poshtë, asë nëllë. Ngullën! Ta është... Vashdojmë t'i ka tjetër me reprocitetin. Uqova! Uqova pi borri! Unë i ka tiri, veqo e dhjemë. Shimi gushtë dhe përdu e cënë zerët ashtë i gushtën. Që të e ka lëmë pak ma të dëmë. Kukuu, ej! Ves më bo mi aksyrët ashtë i dur, që i shej ka bu dur, që ka i dridhen dur të zët. O zëtit një muft, ledhe i di që shbre. Saving o ka buat. Ka jem të shku tash. Kukuu. Me zjet. Me zjet më në tash e të hajt.
gotta... Jem që rrug atët, për çka me gjithë për këtë kush kujim... Aha, ka njës nuk jel. Nuk jel! Ua, thash me s'ko me vazhdu që është të në kuaj. Hajde që kënina po vazhdoj. Ah! Uuuu! Ku dull me këtë të ashti? Ka dull me këtë të... Ka dull lo këtë ash. Se pas këm di që është që shtua... You're bleeding? Ah, bleeding, se të kemë thonë... Blendën tash. Po thot je të gjujtë të derë gjakështu i... Po thot me gjithë diçka... Më më shref, më lidhë dorën, sigur. Hajde kjellë, hajde. A shkua tash të kënjena. Këtja fuz dika tjetër përse që anje së kam... Së kam mushet të syni me shku që anje. Qëtë më kanë vo kryqimin, në li që kujtë koni kryqum. Po vazhdoj që kënjena se u shajzën e galë që ti. Po në esen që dhe. Gjeta. Hajde tashti. Lidhë, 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 që shë lidhë kjo. You don't have camera. Lidhë mërë ta. Ti lidhë! Lidhë dhe tjetërën! Qa është do? E, ta është si që që më shëndurë gjakë fje. Qa është do më shumë në një vësë? Shku shku atë është. Më kanë po, kanë do. Qa këtë është? Mo, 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 i kikë! Mersi në! Glad to see you, kakuku, tjen deka! Ik, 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 ik! Ik, pështu! Oh, fuck! Hekje bërë, hekje bërë. Që kërë përët. Oh, God. Shumë ka veni në oti? You stop bleeding, I know that you stop bleeding, motherfucker. Meta ja. Ik bre po ash zote. Ik! A që është me një për të mytë, la? Hajde stashti po vazhdojmë që të po këshujemi që shala në këm shujnë qëta, se si po më shujnë qëta... Shumë problem është stashti. Et. Shit. Fuck. Fuck that hurts. Hajde, hurts, nuk maqë hurts, hajde ka dole. Ka dalë dole. U që të su pak situata. A mo tash të duhet halo me... Më po na, më kam po. Më po. Hej, zëtë po ku më po mërë kë. Iki, iki, iki.
Shui? Što ova? Au! Qërë që ka livret. Shkoj. Ka, qa ko këtu, ka me mujtë me shku, ta shtetë shumë probleme koma. Se po më shuajnë fill. Oj. Nija të të vjell. Maroj. Qa njena du të më shku, qore s'kom. Pështë ova. Qërë një këtë. Një atë. Kuku, ej. Farë misioni është kë. Po vazhdojmë të ashti, po që kë mision të ko shumë danger. Shumë mision problematik. Mere shto. Boj një hill shpejt urve se deke, ece. Shpejt, lës nga ka poti ku, shpejt, that hurts, I know that hurts, I know. Hajde, do tjetër shpejt ka straveci detit, hajde. Në pao pasha zotën, pao, e anive më zikim, qësh. Më ka po, ej, më ka po, ta shetë se ik piktu, që këtë më qetë mas me njerë, qësh. Woo! Я слышу, тут мешку чате. Чушь? Чевокер? Куша чевокер? Ты по? Дардан сел ты по? Чурки. Qyre 2, 3. Sigur këmë dollë qanin apet. Ikë se po të shu. Shuj? Ka nuk e di jam njën këta këtit. Qyre që shu këtuj me njërë? E, po që shu këtuj me një dorë të kope, me një që ato dorën e këpët të mytë këtë. Jetë që është, jetë. Hajë sholës. Sholës më shenë shuj. Hajde, hajde. Shi, uaa. Shi ka është duhet, shi. Hipë që duhet. Hypi, vallaj, hypi! O, pasha zot, hajde vazhdojmë. Pasi e bona një hill, ka me vazhdo kënjena së përdi. Shi. Qi. Si jo komik, ta shti që shpë të pikëshy në pikonetit. Qërejsh, sa kam zhuvajnë aty, po nërmajtë që gjem aty jo doj. Qa është duka të dole? Saving, u bo save. Qa ko këtu? Fuck! O zët, pa ka dull kjo far. Ka dull kjo far manjoki. Ulli shtu. Si vrit. Kik. O që shu kam vjen mas.
Ako a 10 HP. Shui, shui, ka dritarja. Qele dritarin! Holy crap! Që, që, që? Hin, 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 hin. Hina pasha zote pështova. Yes, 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 go, go, go. Ik shfar heal, ik, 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 ik. Qa fu si tu heal. Shui. Ka jem të shkua djall. Ka jem të shkua, qëta shte si më të editis. Oh, fuck. Fuck. Ma, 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 ja isha Allah. Myti një, po të qysh ka mujt një ikaj. Shuj. Që që ti njëllë të koka? Vrita! Më pavë që kjo. E ka përshkon të ashtë që kjo. Kajtë në që të më lypë muaj. Pa pas kanë qelë dire në qyre. Dire ma pas kanë qelë. Ta du të me ikë ta shpiktuit. Hajde ikë një piktuit, ikë një, ikë një, ikë një, ikë një, ikë një, ikë një. Ko, ko, e thash thash. E thash thash. Ta nuk një vresin piktuit, ishë për mdoke. Aaaa, që ka t'u t'nuhi, banena. Qërë e dita. A i shuala së më shumë e në edhen. Hajde. Hajde, hajde. Shtova. Qa është t'ash? T'ash ka me vazhdu. Po zëtë nuk desha që ka me bo që aty ku e kom save game-i në fundit ashtë i shajze. Me njëm ka myt brej. Qërë të ashtë një. Hajde ka ta dole, hajde. Shumë problem të këka që aty brej. Hajde, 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 hajde. Moje shpirtin, moje shpirtin. Uuh, me dhe. Që aty qeve së përdi shka me bu, qeve, që, shka më kalëzike. Pau! Shui?
zët. Ua që kem ka bëj. Cet. Hina vallohin. Me. E gjitha ka miren. E gjitha ka miren, djem. Shikum qiti tashti. Po dhët po këthena shumë heret. Open, nici mi s-a nin. Nu se chia problem, ce poa nu gjoisha bateria, mo. Ce knei sigur, si shtu pikat e kuqe, se ne jo kam qujn. Hajde. Shumë si realistik shtu keshet. Qure shko botash. Shimo, shi. Një policin. Pum. Më si janë gjithi bateriat, që ako knina me mërë. There's nothing over here. I can't open this door. Keep moving. Vazhdoj se tjetë që ja. Që të kesh më ndohë këta. Bathroom. Më ndohë këta ka bërë një telefon. Ku ka bërë mëre? Që së të bo, e? Shui? Që së dikone të bo? Qashtu, tre. Po e di mërë këtë senin, po. Ku është të bo që i telefon se më këtë di? Shtu? Shtu kesh fillim. Hajde shkojmë të edhja tha. Spon me hi. A petë ma mirë shtu s'me hi në të nga dyrë se të një zdin ka me shku. Qitu që kesh s'pat ku gjo hish. Qitu që? Qitu kesh? Që shtu që atë u bo telefoni dikon? O, zët! A duhet me mytë mu kjo? Qka problemi, vlo? Qysh me mytë ti? Holy crap! Iki. Hello? Hello? Oh, hello? Thank God you're alive. I need you to stay calm. Thank you. We're going to get you help. We'll get you out of there. I want you to find a place to hide. Someplace safe where you can remember the taste of her kiss when you felt her neck break, you diseased cocksucker. Shush! Pove! Një e foli mirë të një anisi të thonë, you cocksucker, you motherfucker, you fucking piece of shit. How the fuck can you do this to me, mate? I can open fucking this door. Që ta shkotëm dhele e senja. Ma kono putin. Qo bo? Qek ne po vazhdoj. Mshil, ha, bravo t'kot. Shui? Bravo t'kot, të kjo? As njo, qa është të tahon kësha zemë? As njo më spërnë, hesh, as njo më së qelë. Qa ho?
Oh, zăt, oh, cu pășchie. He's coming, gata. Cu ea ca șcante? Cu? Nu cașeș! Ce-și mă fute aia, pove? A ieșit și aia mea. Cica aia mea, cușca aia, maia, minia. Să știu la vârtăiet că eu. Dar și că îmi dorea pe tu iubit pe mult, ce-o. Ce asta așa așa aia nena? Ce? Who is coming? Who? Who? Pă cum o pșe, pă tăi? Foarte ca malșonc e, foarte tu malșuc e, bubin. He's coming, foarte he's coming. He's not coming, you fucking piece of shit. E cu e ca șcante? Po, cu o ca șcant e? Cum ce-am e bosh të studia, ce-am e bosh të s'kjo është shumë pa lidhje që kjuse. Kjo për më banë he's coming, he's coming. Unë të e një ka taj e su. He's not working. I don't get this. I don't fucking get this. Speri am me shku qaneja. O qe, po normal. Qo kjo qo shpo delka. Po ku po mshefesh. Ha? Ha? Shiku dola. What the fuck? Unë e sa posua nga gjume dhe e parë si ti nuk isha aty. Mendoja shumë për ty, për ti nuk ma fut që kipen. E ke më rejsh më këtojnë. The fuck? Djem. Unë e mëjmë në thonë se që kjeshtë dhe sa përket së ti misioni. Së zështë për kom qenë me vazhdu, pësoj që dhe ne se kom e postu pe i shtuit vë dvide matë gotë. Problemi është se smirë ka me pustu shumë god video. Kështu që djemë sërëve vë like, share, comment, subscribe edhe shqim kështu të video në asë dhejrë. Atëherë, peace out.